Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmërojnë Rusinë me pasoja të rënda nëse përdor në Ukrainë ato që po konsiderohen bomba të pista. Reagimi vjen pas akuzës së njëjtë të lëshuar nga Moska në drejtim të Kievit, me Britaninë e Madhe që thot se ky është një pretekst i fabrikuar i presidentit Vladimir Putin për një përshkallëzim edhe më të madh të luftës në nivele të pakontrollueshme. Ne kemi qenë shumë të qartë me botën, publikisht, me botën dhe privatësisht me Rusinë, lidhur me pasojat të rënda që do të vinë nga një përdorim i armëve bërthamore. Zëdhënësi i Departamentit të Shtetit nënvizoi se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin Ukrainën, por konfirmoi se nuk do të futen në luftë kundër Rusisë. Nga ana tjetër, Moska po bën gjithçka për të bindur botën se Kievi po planifikon një sulm me bomba të pista. Ambasadori i Rusisë në Kombet e Bashkuara, Vasili Nebenzia, në një letër drejtuar sekretarit të përgjithshëm Antonio Guterres, bën thirrje për të bërë gjithçka të mundur për të ndaluar që ky krim mizor të ndodhë. E konsiderojnë përdorimin e bombave të pista nga regjimi i Kievit një akt terrorizmi bërthamor, shkruan diplomati. Por OKB ka dërguar në Ukrainë një ekip për të inspektuar zonat ku Rusia dyshon se po ndërtohen këto bomba të pista. Në këtë debat dhe shkëmbim akuzash në distancë kanë ndërhyrë dhe NATO. Aleanca e Madhe Ushtarake paralajmëron Rusinë që të mos përshkallëzoj konfliktin në Ukrainë me pretendime false. E gjithë kjo vjen me zgjushimeve se Moska po kërkon të përdor armë të ndaluara, veçanërisht në rajonin Herson, ku ka evakuar 10 mijëra civil dhe ka marrë aktualisht një pozicion mbrojtës përballë ofensivës së ushtrisë së Kievit.